Hapen qendrat e votimit edhe në Lezhë. Procesi ka nisur pa probleme. Në Lezhë, Partia Socialiste kandidon Pierin Dreun, ndërkohë që Bindja Demokratike kandidon Salvador Kaçajn. Lezhë është ndër të paktat bashki që ka tre kandidat, ku në garën elektorale është edhe Eduard Ndocaj si kandidat i pavarur. Për bashkinë e Kurbinit është në garë Majlinda Cara e Partisë Socialiste dhe Edmond Piroli i Bindjes Demokratike. Edhe në këtë zonë votimi ka nisur në orën 7 dhe vjon normalisht pa probleme. Për bashkinë e Mirditës është në garë Ndrec Deda i Partisë Socialiste si dhe John Ndoj, kandidat i pavarur, i cili është tërhequr nga gara, por KQZ-ja nuk e ka pranuar dhe emri i tij është në fletët e votimit.